Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, mori pjesë sot në një prej takimeve që kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit, Grida Duma, zhvilloi me banorë dhe tregtarë të tregjeve ambulante pranish fabrikës së bukës. Kreu i demokratëve, Lulzim Basha, theksoi gjendjen e vështirë ekonomike në cilën jetojnë njerëzit, gjendje kjo e cila i ka bërë ata të bashkohen rreth ofertës së Partisë Demokratike dhe kandidatës së saj fituese, bashkim ky që ka sjellë edhe frikën e kampit kundështar, i cili ka ndërmarrë edhe akte dhune gjatë takimeve që zhvillon kandidatja demokrate. Kjo ka ndodhur vlezë dhe motra, sepse këtu në Durrës, shtypja është e dyfisht, varfria është e dyfisht, papunësia është e dyfisht, përpjekja për të vrarë shpresën është e dyfisht, ndaj dhe reagimi është e dyfisht, revolta është e dyfisht, dhe fitoria do tjetë e dyfisht. Do tjetë i fitore plebiscitare, kundër qeverisë lakut dytë. Me 21 qershor, dursakët të zgjuar dhe të bashkuar në këmbë, të djathtë 8 majt, do të votojnë kundër qeverisë të keqes, kundër mjerimit, kundër papunësisë, kundër shtypjes, kundër varfrisë. Do të votojnë sepse e keqja ka kapur përfyti këtë qytet, i ka kapur përfyti njerëzit dhe nuk po i lëshon. Duart do t'i heqim nga fyti qytetarve. Lakun do t'a heqim nga fyti qytetarve me votën e bashkuar të 21 qershorit. Vlezë dhe motra, ky përbashkim i madh, ky përbashkim i madh i dursakve rreth alternativës tonë, rreth ofertës tonë tre, rreth Partisë Demokratike, aleatëve tanë dhe kandidatës tonë fituese Grida Duma, ka shkaktuar dëshpërim të thellë. Ka shkaktuar dëshpërim të thellë te kundërshtarët tanë politik. I dëshpëruar është Edi Rama, i dëshpëruar është Ilir Meta, i dëshpëruar edhe i krusur është Gjushi, që mendon se ka marrë me tapi Durrësin, por që e din se ditët dhe orët në krye të abuzimit dhe pushtetin i ka të numruara edhe 51 ditë Gjushi dhe do të çojë në shtëpi dursakët. Ndaj, e ka zënë frika, e ka zënë paniku, si që ka zënë të gjithë këta, në vend që të përballet me qytetarët, në vend që t'jap llogari para qytetarëve, çfarë bën? Sulmon fushatën e Partisë Demokratike, i vërsulet me banda dhe me bandit, të rinjve tanë, të guximshëm, kurajoz dhe fitimtar. Sulmi bandave të djeshme, mbi fushatën e Partisë Demokratike, është mbi gjitha dhe para s'gjithash, shenja e frikës së humbjes së pashmangshme të Vangjush Nakos. Ndërkohë, kandidatja demokrate Grida Duma është shprehur e sigurt në fitoren e ofertës së re të Partisë Demokratike, pasi bashkimi i qytetarëve rreth opozitës është më i madh se kur më parë. Me datën 21 qershor, qytetarët po na presin. Qytetarët po na presin se po presin çlirimin nga e keqja. Ne do t'i sjellim më të mirën e mundshme, sepse kemi shpirtin për të sjellë më të mirën e mundshme dhe kemi ardhur vetëm që ky qytet të marë atë që meriton dhe t'ja japi me gjithë shpirt. Kam prekur, duar dhe njerëz të vuajtur. Kam ecur në gjithë rrethinat e këtij qyteti. Janë ndjerë dhe ndjehen të friksuar për të ardhmen e tyre, të zhgënjur për të ardhmen e tyre. Duhemi të gjithë ne t'i kthejmë njerëzve besimin që ditët e mira na presin. Ka nevojë së pari të ngrihen në mëngjes dhe të kuptojnë që ashtu siç e ka bekuar Zoti këtë qytet, do të bekoj jetët e tyre me ne. Bravo!